mbrëmja, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, titujt kryesor. Kryeministri Rama i kthen përgjigje Athinës për Himarën, replikon ashpër me kreun e PBDN-s në debat për fshihet edhe ish kryeministri Berisha. 104 amendamente të reja në ligjin për organet e qeverisës së sistemit gjyqësor, sipas Partisë Demokratike, majoranca po thellon antikushtetueshmërinë. Policia publikon sasinë e drogës në Rëshen, por sipas Berishës u kapën 7 tonë. Tahiri kërkon nga opozita të qartësohet nëse është me krimin. Erdogan sulmon ashpër Gjermaninë pas refuzimit të Berlinit për të ekstraduar gulenistët e konsideron parajs të terroristëve. FIFA ndëshkon federatat e Shqipërisë dhe Kosovës për shkak të sjelljes së dy tifozërive në ndeshjet e fundit. Kryeministri Edi Rama dhe deputeti i PBDN-s Vangjel Dule debatuan ashpër për prishjen e disa ndërtesave në Himar, çështje e cila është ndëruar në konflikt mes Shqipërisë dhe Greqisë. Vangjel Dule akuzoi kryeministrin se i ka hyrë një aventurë të rrezikshme për disa vota më shumë, ndërsa kryeministri tha se Himara është një zonë shqiptare për të cilën nuk ka pse të alarmohet shteti grek. Në debatu përfshi edhe ish kryeministri Berisha, por nuk mori asnjë reagim nga kryeministri Rama. Prishja e ndërtimeve dhe protestat e banorëve himariot kanë përplasur ashpër kryeministin Rama dhe deputetin Vangjel Dule. Deputeti PBDN-s akuzoi kryeministin se i ka hyrë një aventurë e cila po zhbën vlerat e Shqipërisë faktor stabiliteti në rajon dhe po e përplas vendin me shtetin fqinj grek. Ne kemi një aventurier në krye të qeverisë. Pika më e fortë e shtetit shqiptar gjatë gjithë këtyre 25 viteve postkomuniste ka qenë roli stabilizues, konstruktiv, paqësor, bashkëpunus në rajon. Është ky kryeministër që e ka kthyer mbrapsht këtë politik dhe këto vlera. Sa doj këtë të thonë se një politik e till sjell vota, po të garantoj se shumë fishin e atyre që sjell e hum. Ndërsa për kryeministin Rama, është e pa kuptimt që disa ndërtime të prishura në Himar të shndërohen në çështje mes dy vendeve. Mëtej shefi qeverisë nënvizoi se pavarësisht pretendimeve të Greqisë, Himara është shqiptare dhe se shqiptarët kanë respekt maksimal për fqinjën të tyre. As e folura shqip në Athinën e djeshme, nuk e bën Athinën sot një qytet shqiptar. As e folura greqisht në Himarë sot, nuk ka për të bërë kur do të Himarën një qytet grek nesër, unë s'mund mos jem krenar. Si shqiptar dhe me që mjebet mundësia të flasë si kryeministri i këtij vendi dhe si kryeministri i këtij vendi, që as dje, as sot, as kur, nuk do i thoshte një greku që për të jetuar dhe përduar në këtë tokë, duhet ndrosh emrin tënd. Veprimet e kryeministrit, sipas deputetit Dule, bëhen vetëm për të fituar disa vota më shumë, ndërsa kryeministri akuzoi deputetin minoritar që po fut në konflikt dy vendet për shkak të interesave të vogla të partisë së tij. Ligji për organet e qeverisjes së sistemit të gjyqësor, i cili pritet miratohet në seancën e sotme parlamentare, ka ndryshuar në rreth 104 nene të tij. Ndryshimet janë bërë nga majoranca në Komisionin e Posaçëm Parlamentar të Reformës në Drejtësi, me asistencë të misionit ndërkombëtar Euralius dhe Obdat. Opozita e ka kundërshtuar këtë ligj si antikushtetues, ndërsa këto ndryshime sipas saj e kanë thelluar konfliktin, pasi nënkryetari i komisionit, deputeti demokrat Oert Bylykbashi, tha se ndërhyrjet e riciklojnë elemente të tjerë antikushtetuese. Amendamentet parashikojnë ngritjen e një komisioni ad hoc i cili do të filtrojë kandidaturat për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Më parë procesin e filtrimit e bënin dhomë avokatisë, noterëve dhe juristëve. Trajtimi i situatës së kanabisit si çështje kombëtare ka detyruar ambasadorin amerikan Donald Liu të shkojë rreth mesditës së sotme në presidencë në një takim disa minutësh me kreun e shtetit Bujar Nishani. Nga takimi as këtë herë nuk ka pasur burime zyrtare, por mësohet se tema kryesore ka qenë pikërisht shqetësimi i presidentit të Republikës që kërkon ta trajtojë mbjelljen e kanabisit si një emergjencë kombëtare, duke thirrur më 11 nëntor mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Por ndërkohë është në dyshim pjesëmarrja e kryeministit Rama në takimin e 11 nëntorit në presidencë. Si pas një njoftimit të galerisë Mary Ann Goodman Gallery në New York, kryeministri Edi Rama do tjetë prezent në hapin e ekspozitës të tij personale në këtë galeri në orën 18.
Sa kaq në debatin parlamentar u përfshi dhe çështja e drogës, ku ishte kryeministri Berisha duke akuzuar qeverinë tha se në rrëshenj janë kapur 7 ton kanabis. E menjëhershme erdhi përgjigja nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, i cili kërkoi nga opozita që të përcaktojë qartë nëse është me krimin apo me qeverinë. Vendin e ka mbuluar kanabisi nga thellësitë e Alpeve, stani i poshtëm gjën pogon, po njëri përgjegjës, bos trafiku, nuk arrestohet, nuk vjet para ligjit. Kryeministri shqiptar mohon dhe në fund pastaj detyrohet të ftojë të gjithë ambasadorët në zyrë. Kreu i vendit thotë se nuk më duhet mua Këshilli i Sigurimit Kombëtar. Pa çka se në territorin e tij ndërtohen aeroporte pa leje, ilegale. Kur ju të ndani mendjen, jeni nga ana e gjinë gjonrave me shok, apo jeni nga ana e reformës në drejtësi? Jeni nga ana e ligjit, apo jeni nga ana e anti-ligjit? Këtë ndani ju dhe pasaj ne jemi shumë të gatshëm të ndajmë çdo rezultat dhe çdo sfidë me ju. Lumë të tërë, akuzash, lumi, baltosje, ofendime, sharje, pa fund, duke të reguar më e pakta që jeni të verbër, më e shumë dhe që s'keni kur kapacitetin për të bashkëpunuar, për ta bërë këtë vend më të sigurt. Që ka shumë ndër ju, një pjesë të mirë, cilët nuk lënë vend, nuk lënë ambasador, nuk lënë tryez pa etiketuar Shqipërinë, qeverinë, shqiptarët si Kolumbi, kanabistan, e lloj-lloj epitetesh që na bëjnë me turp të gjithëve. Pas zbulimit të magazinës në Rrëshenj ku sekuestrua një sasi e konsiderueshme lëndë narkotike, policia ka proceduar deri tani 31 persona, mes të cilëve 9 gra, të cilat do të ndiqen në gjendje të lirë. Të gjithë të arrestuarit janë punëtorë që merreshin me përpunimin e lëndës narkotike, ndërkohë që është shpallur në kërkim pronari i magazinës, i cili dyshohet të jetë larguar jashtë vendit. Ka shkuar në 31 numri i personave të proceduar deri tani si të përfshirë në kultivimin dhe tregtimin e sasisë lëndës narkotike, të gjetur në magazinin e zbuluar së fundi në Rrëshenj, ndërkohë që u shpall në kërkim pronari i saj Kastriot Reçi. Policia ka publikuar videon brenda ambientit ku shihet qartë se është i përshtatur më së miri për të kryer procesin e tharjes së bimës narkotike, e cila më pas bëhet gati për trafikim. Deri tani mësues janë arrestuar 22 persona, të cilët në momentin e kontrollit janë kapur në kushtet e flagrancës brenda magazinës duke punuar, ndërsa për 9 gra dhe këto punëtore kanë nisur procedimi penal në gjendje të lirë. Magazina ishte kthyer në një godinë të mirëfillt për punimin të kanabisit, i cili thahej si duan. Ajo ndodhet farepranë rrugës kryesore dhe është ndërtuar pak kohë më parë brenda rrethimit të ish-pullarisë së qytetit të Rrëshenjit. Vendi ku ndodhet magazina është populluar pasi brenda godinave të ish-pullarisë jetojnë dhe disa familje, ndërsa aty pranë është një pikë tregtimi ushqimor me shumicë. Operacioni antidrog u realizua nga policia e Lezhës në bashkëpunim me ato të mirëditës dhe forcat speciale. Po ndërsa ka mundur të arrestojnë punëtorët, policia nuk ka mundur të vënë në pranga pronarin e magazinës, i cili rezulton që është shpallur në kërkim. Mësohet se policia e Lezhës e mbante në vëshkim ambientet e drogës që prej një muaji, ndërsa ndërhyrja u bë vetëm një ditë më parë, në momentin kur sasia e grumbulluar ishte e konsiderueshme dhe në kohën kur brenda saj ndodheshin shumë nga punëtorët të Ashashit. Mbi të arrestuarit rëndojnë akuzat e grupit të strukturuar kriminal dhe shitjes së trafikimit të lëndëve narkotike. Jo vetëm dy rivalet e tij për garën e kryetarit, por as Ilir Meta vetë nuk e fshet dëshirën që forca e tij politike ta ketë pushtetin e vetme. Në një takim me banorët e Romanatit në Durrës, Meta tregoi sekretin e rritjes së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Sipas tij, kjo rritje nuk vjen thjesht nga dëshira për të pasur më shumë pushtet, por nga dëshira për të punuar me njerëzit. Pak ditë para procesit të zgjedhjeve brenda partisë, kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta nuk e fshehej edhe ai vetë mendon si dy rivalet e tij në këtë garë që LSI-ja të ketë pushtetin e vetme. Gjatë shpërndarjes së 400 kartave të antarësimit në Romanat të Durrësit, kryetari LSI-s tha se forca e tij politike nuk ka thjesht dëshirë për të pasur pushtetin e vetme, por për të punuar për njerëzit. Fuqia e LSI-s vjen nga dashuria dhe përkushtimi i LSI-s për njerëzit, për stabilitetin e vendit, për të ardhmen e tij, dhe LSI-ja këtë e ka treguar me prova. Vjen nga përkushtimi i LSI-s për qen jo faktor konfliktualiteti, por faktor bashkëpunimi, dialogu, gjithëpërfshirje dhe konsensi për çështjet më të mëdha të vendit.
Meta lajmëroi zgjedhje shembullore ato që do të zhvillohen në të dielën e 6 nëntorit që sipas tij nuk do të zgjedhin vetëm kryetarin, por edhe 3000 delegatët e saj në të gjithë vendin, të cilët do të japin një kontribut vendimtar për 4 vitet që vijnë për forcimin e mëtejshëm të LSI-s dhe që do të bëjnë çdo gjë që LSI-a të njihet si partia që mban fjalën. Deputeti socialist Tauland Balla, i cili drejton hetimin parlamentar për privatizimin e OSSH-s nga kompania ČEZ gjatë seancës parlamentare, i vuri afatish kryeministrit Sali Berisha që të dëshmojë me vullnet para komisionit. Ndryshe, tha ai, do të kërkohet ndërhyrja e policisë që të merret me forcë. Drejtuesi i Komisionit Hetimor Parlamentar për çështjen ČEZ Tauland Balla shfrytëzoi foltorin e kuvendit për t'i kërkuar ish kryeministrit Sali Berisha që të japë shpjegime në 14 hetor për procesin e privatizimit të OSSH-s nga kompania çeke ČEZ. Mirë bën që më datë 14 nëntor, ora 10, je i pari aty për të dëshmuar. Unë e di që ti i ke frikë të prokuroritë e komisionet hetimore e tjerë më radhë. Bën mirë të vish Sali, se të bën mirë edhe ty të fillosh një proces shplarje pas gjithë tyre ngarkesave që ke këto vite. Në rast refuzimi, Balla tha se do kërkohet që ish kryeministri të merret me forcë për të dëshmuar para komisionit. Në të kundërt po ta them, sipas ligjit për komisionet hetimore, do t'i kërkojmë policisë shtetit të cilin me zorën komisionet hetimore, ta dish. Ish kryeministri Sali Berisha, edhe pse ndodhi në sallë, refuzoi të replikojë me deputetin socialist. Ndryshe, Berisha është thirrur nga deputetët e majtë në komisionin hetimor parlamentar për të dhënë shpjegim mbi procesin e privatizimit të kompanisë shtetërore OSSH nga kompania çeke ČEZ. Shqipëria nuk ka vetëm vullnetin për të kryer reforma, por edhe mbështetjen e jashtëzakonshme të partnerëve si Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë fjalës së mbajtur me rastin e 25 vjetorit të antarësimit të Shqipërisë në OSBE, ministri i Jashtëm u ndal të reformat e ndërmarra në mënyrë të veçantë edhe në reformën në drejtësi si një nga reformat më madhore për vendin, ku edhe OSBE ka dhënë kontribut për realizimin e saj. Sipas ministrit të Jashtëm shqiptar, qëllimi i reformës në drejtësi është që të sigurohet pavarësia e sistemit, llogaridhënia, profesionalizmi dhe efektiviteti, si dhe çrënjosja e korrupsionit. Ministri Bushati tha se ka ardhur koha që Kosova, ashtu si çdo vend tjetër i rajonit, së shpejti të ketë një vend në Këshillin e Përhershëm të OSBE-s. Tjetër tragjedi në ujrat e Mesdheu, të paktën 239 emigrantë besohet se kanë humbur jetën pas përmbysjes së dy barkave në brigjet libiane. UNHCR njofton se viktimat ishin nga vendet e Afrikës Perëndimore, teksa tragjedisi mbijetuan vetëm 31 persona. Kombet e Bashkuara paralajmërojnë se 2016 mund të jetë viti më vdekjeprurës për emigrantët. Të paktën 239 emigrantë besohet se kanë humbur jetën pas përmbysjes së dy barkave në brigjet libiane. Lajmi është bërë i ditur nga zëdhënësi i Agjencisë së Refugjatëve në Kombet e Bashkuara Carlota Sami. Sipas saj kanë qenë disa të mbjetuar që kanë raportuar tragjedinë radhës të shënuar në ujrat e Mesdheut për UNHCR-n, me njerëz apo kanë bëritur në brigjet e ishullit italian të Lampedusës. Asnjë prej trupave të pajet nuk janë gjetur deri tani, teksa besohet se shumica prej tyre janë nga vendet e Afrikës Perëndimore. Sipas zonjës Sami, 29 persona kishin mbjetuar nga mbytja njërës prej barkave, kurse 120 të tjerë me shumë gjas kanë humbur jetën. Në barkën e dytë, dy persona mbjetuan falje lekëve të sigurisë, kurse 120 të tjerë rezultojnë të zhdukur. Sipas UNHCR-s, gjatë këtij viti kanë humbur jetën në Mesdhe mbi 4200 emigrantë. Kombet e Bashkuara ka paralajmëruar se 2016 mund të jetë viti më vdekjeprurës i emigrantëve. Për gjatë këtyre 10 muajve, rreth 330.000 klandestin kanë kaluar ujrat e Mesdheut, krahasuar me më shumë se 1 milion që kaluan në 2015. Monitoruesit dhe ekspertët e të drejtave të njeriut shpeshherë kanë ngritur shqetësimin se kontrabandistët dhe trafikantët e qenieve njerëzore organizojnë udhëtime me siguri zero, me barka te të vjetra të cilat i mbushin për te kapaciteteve dhe shpeshherë udhëtojnë me mot të keq, me stuhi dhe shi, arsye të cilat çojnë në tragjedi të njëpasnjëshme. Itinerari i Libi-Itali është intensifikuar që prej nënshkrimit të marrëveshjes mes Turqisë dhe Bashkimit Evropian, e cila mbylli edhe rrugën Turqi-Greqi. Presidenti turk Erdogan nuk e ka përtypur lehtë vendimin e Gjermanisë për të mos ekstraduar pjesëtarët e organizatës FETÖ. Sipas kreut të shtetit turk, me këtë veprim Gjermania është ndëruar në parajsën e terroristëve.
Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka deklaruar se Gjermania është kthyer në parajsën e terroristëve, duke akuzuar atë për dështim të ekstradimit të mbështetësve të klerikut Fethullah Gülen, të cilin Turqia akuzon si orkestrues të grushtit të shtetit në muajin korrik. Erdogan tha se Gjermania hodhi poshtë kërkesën e Turqisë për të ekstraduar prokurorët, për të cilët Turqia ka lëshuar urdhër aresti si pjesë e hetimit për grushtin e dështuar të shtetit. Ministri i Gjermani Drejtësis ka bërë një deklarat për mediat duke thënë se këta prokurorë, të cilët janë antar të organizatës Feto, me siguri nuk do të ekstradohen, deklaroi Erdogan në një fjalim në Ankara, duke u referuar mbështetësve të Gülen dhe duke quajtur Feton organizat terroriste. Teksa nënvizoi se e ka ngritur këtë çështje dhe me kancelaren gjermane Angela Merkel, Erdogan tha se është i shqetësuar nga qëndrimi i Gjermanisë. Ankaraja fajson Gülenin për organizimin e grushtit të shtetit dhe ka pezulluar më shumë se 110.000 persona si të dyshuar për mbështetjen e klerikut që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Arrestimet janë kryer nga shërbimi civil, forcat e sigurisë dhe institucionet të tjera të vendit. Gülen ka mohuar përfshirjen në Puç. Ndërkohë të martur, ministri i Gjermani i Drejtësisë Heiko Maas deklaroi se nuk dëshiron të komentonte nëse lëvizja güleniste ishte me natyrë politike ose jo. Ai gjithashtu tha se Berlini nuk do të ekstradojë të dyshuarit në qoftë se ata përballen me akuza politike, duke thënë se në konsiderat do të merren vetëm akuzat penale. Presidenti amerikan Barack Obama deklaron se zgjedhjet e 8 nëntorit do të jenë mjaft të rëndësishme për të ardhmen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe për gjithë botën. Lideri në ikje i Shtëpisë së Bardhë cilësoi kandidatin Donald Trump si një rrezik për shoqërinë amerikane. Nga ana tjetër, me të njëjtën monedh është përgjigjur edhe republikani. Kur ditët që na ndajnë nga data e zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara mund të numërohen me gishtat e njerëz dorë, presidenti amerikan Barack Obama ka dalë edhe njëherë në mbështetje të kandidates demokrate Hillary Clinton, teksa gjatë një fjalimi të mbajtur në Karolinën e Veriut, është shprehur se nga ky proces elektoral do të varet jo vetëm fati i Republikës, por edhe fati i botës. Duke sulmuar republikanin Donald Trump, Obama u shpreh se miliarderi mund të përbëjë një kërcënim serioz për parimet kryesore të popullit amerikan, përfshirë këtu të drejtat dhe liritë themelore të njeriut. Lideri në ikje i Shtëpisë së Bardhë deklaroi gjithashtu se Donald Trump do të shkatërroj të gjithë progresin që ka shënuar vendi për gjatë 8 viteve të fundit. I hate to put a little pressure on you, but the fate of the republic rests on your shoulders. Nuk është qëllimi im t'ju vënë në presion, për fati Republikës është mbi shpatullat tuaja. Fati i botës po lëkundet dhe ju, pra votuesit e Karolinës së Veriut, do të duhet të siguroheni se ne do të vijojmë në drejtimin e duhur, ishin fjalët e presidentit amerikan. Ndërkohë, kandidatja demokrate Hillary Clinton zhvilloi një takim me mbështetësit në Arizona. Ish sekretarja e shtetit sulmoi edhe një herë rivalin republikan duke nënvizuar se Donald Trump do të ishte i rrezikshëm për botën në rast se ati do t'i liheshin në dorë armët bërthamore. Ajo shtoi se vendi nuk ka nevojë për një lider diskriminues i cili rrezikon të përçaj shoqërinë amerikane. Nga ana tjetër, me të njëjtën monedhë është kundër përgjigjur edhe vetë Donald Trump. Miliarderi u shpreh se presidenti Barack Obama duhet t'i japë punë takimeve elektorale për llogaritë Hillary Clinton dhe se duhet të fokusohet në detyrën e tij për këtë pak kohë që i kanë mbetur në krye të vendit. Ai ritheksoi se Clinton është një kandidate e korruptuar dhe se do të tentojë të manipulojë procesin zgjedhor. Turqia u ka kërkuar autoriteteve shqiptare që në institucionet arsimore, kolegje dhe universitete të mos përdoren simbolet që nuk janë më parë të autorizuara nga shteti turk. Për këtë arsye, Ministria e Arsimit me anë të një shkrese administrative i ka kërkuar drejtorive arsimore rajonale kontroll dhe monitorim të gjitha shkollave turke. Ministria e Arsimit bën me dije se nga inspektimet e kryera nuk ka patur raste të përdorimit të tyre në mënyrë të pa autorizuar. Turqia i ka kërkuar Shqipërisë përmes ambasadës që asnjë simbol kombëtar turk të mos përdoret në kolegjet arsimore apo universitete, banka dhe bizneset të tjera pa autorizimin e Turqisë. Në rastin e kolegjeve arsimore, Ministri i Arsimit përmes një shkrese ka përcjell urdhrin e universitetit dhe drejtorisë arsimore rajonale për të monitoruar përdorimin e simboleve turke. Me të drejtë, ambasada turke ka kërkuar që simbolet turke dhe flamurit turk nuk duhet përdoret pa autorizimin e përfaqësisë diplomatike, pasi bazuar në drejtën ndërkombëtare, është vetëm shteti turk ai që ka drejt të autorizojë përdorimin e këtyre simboleve kombëtare. Plarent Ndreca, që mban detyrën e sekretarit të përgjithshëm në Ministrinë e Arsimit, që ka firmosur dhe shkresën që ai e konsideron si një komunikim normal administrativ, u shpreh se në asnjë rast nuk është konstatuar përdorimi simboleve të pa autorizuara.
por paralajmërimi bëhet për t'i paraprirë një situatë të tillë. Në inspektimet tonë nuk kemi konstatuar, por gjithsesi ne i kemi paraprirë këtij momenti duke i quar këtë shkresë në mënyrë që drejtoritë arsimore ta verifikojnë dhe të marrin masë në rastet kur vret një fakt i tillë. Që nga viti 2015, disa institucione arsimore në Tiranë, të njohura si investimet të biznesmenit Fethullah Gülen, që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, konsiderohen nga presidenti Erdogan si organizatë terroriste. Këto kolegje arsimore, sipas Ministrisë sonë të Arsimit, janë të licencuara, kanë programe të akredituara dhe vijojnë aktivitetin e tyre normal konform ligjit. Pas mbylljes së regjistrimeve në universitete, Ministria e Arsimit bën me dije se 3200 kuota mbeten të paplotësuara për shkak se nuk ka patur më kandidat në listë pritje ose nuk janë zgjedhur më nga të rinjtë. Një ndër universitetet me numrin më të lartë kuotave të lira është ai Gjirokastrës, ku në 5 degë janë regjistruar rreth 10 studentë. 3200 kuota në universitete janë ndjekur për shkak se nuk ka patur më kandidat në listë pritje ose kanë mbetur bosh sepse nuk janë preferuar nga maturantët. Sipas të dhënave të Ministrisë së Arsimit, në universitete janë regjistruar 22.963 student, prej të cilëve mbi 18.000 në universitetet publike. Ministria e Arsimit hedh poshtë akuzat se formula e re e pranimeve në universitete orientoi të rinjtë drejt institucioneve private, pasi në këto universitete rezultoi 1500 persona të regjistruar më pak se një vit më parë. Ky vit akademik duket se është një test i rëndësishëm për universitetet në rrethe. Në Universitetin e Gjirokastrës, 5 degë rrezikojnë të mbyllen për shkak se në këto programe nuk janë regjistruar më shumë se 10 student. Shqetësimi është ngritur nga zëvendës rektori i Universitetit të Gjirokastrës, Jani Dine. Ne kemi disa degë të rrezikuara, të cilat nuk kanë plotësuar numrin e nevojshëm për të hapur, siç është dega matematik-fizik, gjuha italiane, histori gjuhë italiane, turizmi, si dhe qytetërimi grek, histori gjuhës greke. Për këto degë, natyrisht, ne jemi në pritje të informacionit për mëtej si do operohet nga Ministria e Arsimit. Regjistrimet u mbyllën në datën 1 nëntor dhe ky është afati i fundit i pranimeve, duke mbyllur një proces të gjatë pasojë e formulës së re e hyrjes në institucionet e arsimit të lartë. Me disa ditë vonesë, drejtorët e buqësive në rrethe kanë shfrytëzuar një takim me ministrin e buqësisë për t'i dhënë përgjigje kritikave të drejtpërdrejta të kryeministrit Rama. Sipas krerëve të drejtorive të buqësive, është absurde të mos investosh në burime njerëzore kur buqësia kërkohet investime në buqësi. Edhe ministri Panariti vlerësoi të drejta shqetësimet dhe premtoi se do të kërkojë shtim të buxhetit për vitin 2017. Ne e kemi bërë hartën e rajonalizimit të produkte. Problemi jonë është që drejtorit tona të bujqësis nuk janë në kryet detyres ashtu si duhet. Puna e pare drejtorive të bujqësis është të informojnë, të asistojnë, qa shkencet madhe bëjnë drejtorit bujqësis. Ka qenë kjo kritik publike e kryeministrit Rama që i kanë nxitur vetë krerët e drejtorive të bujqësis të kërkojnë një takim me ministrin Panariti dhe Motei dhe me kryeministrin Rama për të vënë siç kanë thënë ata në vend dinjitetin. Shqetësimi i tyre ishte i njëjtë për të gjithë. Numri i ulët burimesh njerëzore për një sektor në cilin investohet çdo ditë dhe drejtori i bujqësisë në Lushnjë ka fakte konkrete për t'u përgjigjur shqetësimit të kryeministrit. A mjaftojnë 4 veterinerë për të mbajtur në kontroll 29.000 kokë gjethë dhe 80.000 kokë timta? Si mund të bëjmë një mishkinë me 4 veterinerë gjithë ata vetë? Tani një veterinër i vjen për 4 dhe në 5 kokë. I mbulon praktikisht. Dhe me dylbi nuk mund të mbulojë dot. Ministri i Bujqësisë, koshien se burimet njerëzore janë të pamjaftueshme, ka kërkuar një projekt nga vetë drejtoritë për të parashikuar shtimin e numrit të stafit teknik dhe më tej për të kërkuar shtimin e buxhetit për vitin 2017. Drejtori... Do shkojmë në këto momente drejt për drejt në parlament, ka nisur votimi për projekt ligjet e rendit të ditës. Po, do t'i paloka? Mërdhone. Faleminderit, zoti kryetar. Ju kam bërë një kërkesë jo formale që ta fillojmë votimin me projekt rezolutën për dënimin e krimeve të komunizmit ndaj klerit. Meqense edhe duhet ta lexojmë, nuk e di pse po mërzitet kryeministri për këtë, po pse i shqetësuar dhe për këtë se kuptoj. Çdo gjë që thot opozita të shqetëson apo? Ju lutem është një kërkesë që ja bëra jo formalisht që të filloj me projekt rezolutën, kaq. Nuk e di çka ka këtu për të mërzitur e për të shqetësuar. Po. Ka ndonjë
mendim? Po, do t'i rruqi lutem. Nuk e kuptoj pse është kjo kërkesë. Që të dalim jashtë procedurave dhe jashtë precedenteve parlamentare. Të lutem, ka mundësi? Me qetësi, zot ta përfundoj mendimin në zotë Paloka, zotë Rruqi lutem. Koleg, lidhur me rezolutën, me që kërkojnë autorsin, duke se kjo rezolutë pamërsisht në arnisëptarët, është mbështetur, është plotësuar, është pasuruar, edhe falë kontributeve të kolegeve dhe të kolegve, edhe të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, të lutem. Prandaja, si pas radhës së rendit ditës, si pas precedentëve parlamentar, të vazhdojmë radhën e ligjeve. Në qovë se kolegët kanë merak të ajo edhe pa ta do votohet, që që mos bëhen hiq merak, qovë se kanë fjallën se vonojnë se u vajti vonë, letë ikin, autorsin firmat i kanë aty, votat janë të mazhorancës, të mos bëhen merak, në atë mirë, për deshtë. Por, seansat vazhdoj, si pas radhës. Falemderit. Zoti Paloka, mendoj që debatit s'është i nevojshëm, sepse ne vendosëm, ju lutem, ne vendosëm konferencën e kryetarëve sot, po të kishim ndryshim, ju mund ta kishit propozuar ti dhe ne ta kishim bërë ditur që në fillim të seancës, kështu që nuk besoj se ndryshon diçka të rëndësishme kjo gjë. Mos. Dakord, atëherë. Atëherë hapim votimin në parim për projekt ligjin për disa ndryshime në ligjin për sigurimet shoqërore. Hapet votimi elektronik. Hapet votimi. Vazhdojmë. Mbyllet votimi. Me 88 vota pro miratohet në parim. Atëherë vazhdojmë nen për nen. Neni 1 pro kundër abstenimi miratohet, neni 2 pro kundër abstenimi miratohet, neni 3 pro kundër abstenimi miratohet. Hapet votimi me elektronik në tërsi. Hapet votimi. Hapet votimi. Vazhdojmë votimin. Mbyllet votimi. Me 88 vota pro, u miratua edhe në tërsi. Vazhdojmë projekt ligjin tjetër për disa shtesa ndryshime për procedurat tatimore të ndryshuar. Atëherë hapet dhe këtu votim elektronik parim. Hapet votim. Vazhdojmë. Mbyllet votimi. Me 86 vota pro, miratohet në parim. Vazhdojmë nën për nën me vërejtje të komisionit përgjegjës, neni 1 me vërejtje të komisionit për riformulim pro kundër abstenimi miratohet, neni 2 pro kundër abstenimi miratohet, neni 3 me vërejtje të komisionit për pikën 2 pro kundër abstenimi miratohet, neni 4 pro kundër abstenimi miratohet, neni 5 me vërejtje për riformulim pro kundër abstenimi miratohet, neni 6 me vërejtje për riformulim pro kundër abstenimi miratohet, neni 7 pro kundër abstenimi miratohet, neni 8 pro kundër abstenimi miratohet, neni 9 pro kundër abstenimi miratohet, neni 10 pro kundër abstenimi miratohet, neni 11 pro kundër abstenimi miratohet, neni 12 pro kundër abstenimi miratohet, neni 13 pro kundër abstenimi miratohet, neni 14 me vërejtje të komisionit për pikën 1 pro kundër abstenimi miratohet, neni 15 me vërejtje për paragrafin 1.1 pro kundër abstenimi miratohet, neni 16 pro kundër abstenimi miratohet, neni 17 me vërejtje të komisionit për pikën 1 pro kundër abstenimi miratohet, neni 18 pro kundër abstenimi miratohet, neni 19 pro kundër abstenimi miratohet, neni 20 pro kundër abstenimi miratohet, neni 21 pro kundër abstenimi miratohet, neni 22 pro kundër abstenimi miratohet, neni 23 me vërejtje për paragrafin 2 pikës 2 pro kundër abstenimi miratohet, neni 24 pro kundër abstenimi miratohet, neni 25 pro kundër abstenimi miratohet, neni 26 pro kundër abstenimi miratohet, neni 27 pro kundër abstenimi miratohet, neni 28 pro kundër abstenimi miratohet, neni 29 pro kundër abstenimi miratohet, neni 30 pro kundër abstenimi miratohet, neni 31 pro kundër abstenimi miratohet, neni 32 me vërejtje pikën 4 pro kundër abstenimi miratohet, neni 33 pro kundër abstenimi miratohet, neni 34 pro kundër abstenimi miratohet, neni shtohet neni ri me formulimin sipas raportit paraqitur pro kundër abstenimi miratohet, neni 35 pro kundër abstenimi miratohet, neni 36 pro kundër abstenimi miratohet, neni 37 me vërejtje për riformulim pro kundër abstenimi miratohet, neni 38 pro kundër abstenimi miratohet, neni 39 me vërejtje për zvendësime fjalësh pro kundër abstenimi miratohet, neni 40 me vërejtje për zvendësime fjalësh pro kundër abstenimi miratohet, neni 41 me vërejtje për zvendësime fjalësh pro kundër abstenimi miratohet, neni 42 pro kundër abstenimi miratohet, neni 43 me vërejtje për heqje përcaktimi pro kundër abstenimi miratohet, neni 44 pro kundër abstenimi miratohet, neni 45 pro kundër abstenimi miratohet, neni 46 pro kundër abstenimi miratohet, neni 47 pro kundër abstenimi miratohet, neni 48 pro kundër abstenimi miratohet, neni 49 me vërejtje për pikën 3 pro kundër abstenimi miratohet, neni 50 pro kundër abstenimi miratohet, neni 51 pro kundër abstenimi miratohet, neni 52
prokundërshtim në atohet, në një 53, prokundërshtim në atohet, në një 54, prokundërshtim në atohet, në një 55, me vërejtje për zëvendësime përcaktime, prokundërshtim në atohet, në një 56, prokundërshtim në atohet, në një 57, prokundërshtim në atohet, në një 58, prokundërshtim në atohet. Kalojmë në votimin në tërësi me elektronik. Hapet votimi. Vazhdojmë. Mbyllet votimi. Miratohet në tërësi me 86 vota pro. Projekt kalendari 3 javor, për periudhën 7-25 nëndor. U mbledh konferenca për miratimin e draft kalendarit. Pati mirë kuptim, kështu që e njoftojmë të projekt kalendar. Po, atëherë për kalendarin, pro kundërshtim, miratohet. Vazhdoj me zgjedhjen e kryetarit Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Katër kandidaturat më të votuara janë zoti Kolibele, zoti Denar Biva, zonja Rozeta Ivanova, zonja Lefteri Luzi. Në mbështetje të shkronjës ç.3.95 kodit zgjedhor, grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka preashtuar me letrën e tij, pra me shkresën e tij nga votimi për seancë plenare dy kandidaturat e mposhme, zonjën Lefteri Luzi dhe zonjën Rozeta Ivanova. Përpasoj, në mbështetje të kodit zgjedhor, kandidaturat që do t'i nënshtrojnë procedurës votimit janë zoti Kolibele dhe zoti Denar Biba. Procedura e votimit për të sqaruar deputetët, dy votime se cilin vete të fsheta me elektronik, fiton kandidatura që merë të paktën 71 vota pro. Hapet votimi për kandidaturën e parë për kryetar për zotin Kolibele. Hapet votimi me elektronik për zotin Kolibele. Hapet votimi. Për dy kandidatët për kryetarin e KQZ-s. Mbyllet votimi. 22 vota pro, 43 kundër, 21 abstenim. Atëherë kemi dhe votimin e dytë, pra nuk fiton në zoti Kolibele. Hapet votimi për elektronik për zotin Denar Biba. Hapet votimi. Me elektronik, pro kundër abstenim. Vazhdojnë, lutem. Vazhdojnë votimin. Mbyllet. Me 73 vota pro, 9 kundër, 7 abstenime, miratohet kandidatura e zotit Denar Biba. Atëherë, ju urojmë suksese. Kemi projekt rezolutën për dënimin e krimeve të komunizmit ndaj klerit, si dhe mirë njohjen e veçantë për rolin dhe veprimtarinë e klerikëve në mbrojtje të vlerave demokratike dhe drejtave të rive themelore të njeriut. Hidhet votim varianti propozuar nga Komisioni Përgjegjës, po? A pa tjetër, dakord, pa tjetër, dakord, po. Zoti Paloga, po. Faleminderit, zoti kryetar. Po lexoj pa ju vonuar. Rezolutë për dënimin e krimeve të komunizmit ndaj klerit, si dhe mirënjohjen e veçantë për rolin dhe veprimtarinë e klerikëve në mbrojtjen e vlerave demokratike dhe drejtave lirive themelore të njeriut. Kuvendi i Shqipërisë, duke u mbështetur në rezolutën e Parlamentit Evropian mbi ndërgjegjen evropiane dhe totalitarizmin 2009, deklaratën e Pragës mbi ndërgjegjen evropiane dhe komunizmin 2008, rezolutën 1096 vitit 1996 e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, masat për shrënjosur trashëgiminë e sistemeve totalitare komuniste, si edhe rezolutën 1481 vitit 2006 të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, domosdoshmëria për dënimin ndërkombëtar të krimeve të regjimeve totalitare komuniste. Në vijim të rezolutës numër 11 të datës 30/10/2006 Kuvendit të Shqipërisë për dënimin e krimeve të kryera nga regjimi komunist në Shqipëri, duke riafirmuar përbuzjen si dhe dënimin e plot e pa ekuivok të regjimit diktatorial komunist të ngritur nga Enver Hoxha dhe bashkëpunëtorët e tij, duke shprehur përbuzjen e përsëris
si dhe dënimin e plot pa e kuvok të regjimit diktatorial komunist të ngritur nga Enver Hoxha dhe bashkëpunëtorët e tij, duke shprehur mirënjohje thellë për punën intelektuale dhe vlerat e jashtëzakonshme njerëzore që kanë treguar klerikët gjatë regjimit komunist, duke konfirmuar dënimin me ashpërsi të dhunimit masiv të drejtave të njerëzit ndaj klerikëve shqiptar, kryer nga regjimi komunist i diktatorit Enver Hoxha, ku përfshihen edhe vrasjet me dhe pa gjyq, vdekjet në kampet e përqendrimit, vdekjet nga uria, tortura, puna sklavëruese, terrori fizik e psikologjik, duke vlerësuar lart kontributin, vlerat dhe sakrificat e të gjithë klerikëve të vrarë apo persekutuar gjatë regjimit diktatorial të Enver Hoxhës dhe duke u përulur me mirënjohje të thellë ndaj veprës dhe punës tyre për ndërtimin e një shoqërie të re dhe demokratike, që një dhe respekton lirinë e besimit dhe drejtat e njeriut, duke mbajtur në konsiderat se sipas dokumenteve ndërkombëtare dhe legjislacionit shqiptar, aktet shënjerëzore të regjimit komunist ndaj klerikëve përbëjnë krime kundër njerëzimit dhe ndjekja e dënimit tyre nuk parashkruhet, duke konsideruar ringjalljen e simboleve dhe figurave të diktaturës totalitare komuniste në Shqipëri, bazuar në një nxitje dhe dakordësi shtetërore në veprimtari zyrtare publike, si një shkelje të parimeve dhe angazhime europiane për dënimin e komunizmit, si edhe një provokim të rëndë të papranueshëm ndaj ndërgjegjes shoqërore në tërësi dhe familjes klerikëve që janë viktima të regjimit komunist në veçanti, duke e vlerësuar se zhvillimet politike dhe shoqërore të 25 viteve tranzicionit kanë penguar nxjerrjen e plotë të vërtetës mbi krimet e komunizmit ndaj klerit në Shqipëri, si dhe dënimin e ideatorve, organizatorve dhe zbatuesve drejt për drejt në aparatin represiv të regjimit diktatorial, në zbatim dhe të parimeve dhe angazhime ndërkombëtare që dënojnë krimet e komunizmit, duke qenë dijenit faktit se në 5 nëntor 2016 qytetin e Shkodrës zhvillohet ceremonia e lumturimit të disa klerikëve katolik shqiptar të vraj padrejtisht nga regjimi komunist, deklaron me vendosmëri se 1. Dënon fuqimisht diktatorin Enver Hoxha dhe regjimin totalitar komunist të instaluar prej tij së bashku me bashkëpunëtorët e vet, si dhe krimet e kryera prej tyre ndaj klerikëve shqiptar. 2. Dënon fuqimisht vrasjen dhe persekutimin nga regjimi komunist dhe një me bindje të plot pafajsinë. Edom Anton Zogaj, Imzot Frano Gjini, Marie Tuci, A. Giovanni Fausti, Vla Gjon Pantalja, Imzot Vincenz Prenushi, Imzot Jul Bonati, Dom Alfond Tracki, A. Gjon Shlaku, A. Kart Sereqi, A. Mat Prenushi, Dom Josef Maksen, Dom Lazer Shantoja, Dom Lek Sirdani, Dom Luiq Prenushi, A. Ciprian Nika, A. Serafin Koda, A. Gaspar Suma, Dom Anton Muza, Dom Ded Maçaj, Dom Ded Malaj, Mark Çuni, A. Bernardin Pala, A. Daniel Dajani, Gjelos Lulashi, Dom Mikel Beltoja, Dom Dreza Deja, Dom Mark Gjani, Dom Ded Plani, Fran Mirakaj, Dom Ejl Deda, Qerim Sadiku, Dom Jak Bushati, Papa Josif Mjali, Dom Marin Shkurti, Dom Not Suma, Dom Pjetër Quni, Dom Shtjefën Kurti, Hafiz Ali Korça, Hafiz Ibrahim Daliu, Hafiz Ismet Dibra, Hafiz Sabri Koçi, Ded Reshat Bardhi, Akish Arofi, Jonus Bulaj, Vegji Buaraja, Ismail Muçaj, Haji Faik Shejt Azim Hoxha, Asan Tasini, Baba Bedriu Iberimës, Baba Hajro Progonati, Hafiz Mustafa Varoshi, Hafiz Sherif Longu, Hafiz Esat Myftia, Hafiz Musa Dërguti, Hafiz Ali Kraja, Imam Liman Shabani, Imam Met Troçi, Shej Ibrahim Karbunara, Shej Myslim Luma, Baba Myrteza Kruja, Imam Ahmet Hyseni, Dervish Mehmet Vërleni, Gjemal Naip, Hafiz Shefqet Boriqi, Hafiz Sabri Bushati, Molla Aluz Zaganjori, Shejk Hafiz Vebi Suleman Gavoçi, Selim Braja, Hafiz Bakali, Hafiz Myrtja, Hafiz Muhammed Bekteshi, Shej Ali Pazari, Shej Reis Sinani, Baba Ali Tomori,
baba Qamil Glava, baba Shefjet Kostani, baba Bedrit Sakrani, dervish Ali Koçia, dede Kamber Prishta, baba Mehmet Zyka, baba Islam Leskoviku, baba Bajram Mamutaj, baba Islam Jangoli, baba Ilmi Kurtesi, ded Ahmet Myftari, baba Senametaj, kryepeshkop Visarion Gjuvani, kryerësia ti Kristofor Kisi, episkopin Dimës i Apolonis Irineu Banushi, at Gjergj Suli, at Aleksandr Lipe, at Dimitër Leka, at Kostandin Bozo, at Ligor Zografi, at Kosta Kole, at Thoma Vërleni, at Kristo Raci, at Gjorgji Kosta, at Simon Tonini, at Ilia Zota, at Gjergjedi e tjerë. 3. Vlerëson me mirënjohjet thellë veprën punë intelektuale dhe vlerët e jashtëzakonshme njerëzore të klerikëve shqiptar gjatë regjimit komunist për ndërtimin e një shoqërie të re dhe demokratike, që një dhe respekton lirinë e besimit dhe drejtat e njerëzit. 4. Vlerëson se klerikët që ishin viktimë e krimeve dhe përsekutimeve të regjimit komunist, si dhe familjarët e tyre, meritojnë rehabilitim, respekt dhe mirëkuptim për vuajtjen e tyre, si dhe mirënjohje për qëndresën e tyre ndaj sistemit më tegër diktatorial komunist në Europën lindore. 5. Nxit qeverinë që të rrisë fondet financiare dhe përpjekje për zbulimin e krimeve të komunizmit ndaj klerikëve në Shqipëri, autorëve të tyre krimeve, si dhe rehabilitimin e familjarëve të viktimave. 6. Nxit akademikët dhe historianët që të ndërmarrin veprimtari kërkimore shkencore për përcaktimin dhe verifikimin objektiv të krimeve të komunizmit ndaj klerikëve në Shqipëri gjatë diktaturës komuniste, si dhe kërkon bërjen publike të gjitha dokumentave arkivore që dëshmojnë këto krime. Ju faleminderit. Atëherë, lidhur me rezolutën, mendoj të shprehemi me votim të hapur. Kush është dakord me këtë projekt rezolut? Pro, kundër, abstenim? Votohet me gjitha votat. Pro, miratohet pra projekt rezoluta. Vazhdoj me projekt ligjin e mbetur për disa shtesa në ligjin Kodit Civil i Republikës Shqipërisë ndryshuar. Kërkohen 84 vota pro për miratim. Hapet votimi me elektronik në parim. Hapet votimi? Hapet votimi. Hapet votimi. Vazhdojmë, mbyllet. Me 87 vota pro, miratohet në parim. Vazhdojmë në nënpërne, në një, pro kundërsim miratohet, në një dy, pro kundërsim miratohet, në një tre, pro kundërsim miratohet. Hapi votimi elektronik në tërsi, hapet votimi. Vazhdojmë. Duhen 84 vota, vazhdojmë. Mbyllet. Miratohet me 87 vota edhe në tërsi. Vazhdojmë me përkligjin tjetër për disa ndryshime shtesa në kodin procedurës civile të Republikës Shqipërisë të ndryshuar. Hapet votimi elektronik në parim. Hapet votimi, duhen 84 vota. Vazhdojmë. Mbyllet me 87 vota, pro miratohet në parim. Vazhdojmë nën përnenë si pas variantit integral, bashkëlidhur raportit. Janë depozituar edhe disa amendemente nga deputetja Silva Caka 24 orë para seancës. Neni 1, pro kundër abstenimi miratohet. Neni 2, pro kundër abstenimi miratohet. Neni 3, pro kundër abstenimi miratohet. Amendamenti i deputetes Caka, dëshironi të shprehni apo s'ka nevojë? Po. Atëherë pro kundër abstenimi miratohet edhe amendamenti. Neni 4, pro kundër abstenimi miratohet. Amendamenti i deputetes Caka, pro kundër abstenimi miratohet. Neni 5, pro kundër abstenimi miratohet. Neni 6, pro kundër abstenimi miratohet. Neni 7, pro kundër abstenimi miratohet. Po. Ku? Te 6-ta, po. Ju lutem qetësi. Lidhur me nenin 6 të projekt ligjit, që ndryshon nenin 525 të kodit të procedurës civile në paragrafin e 2, duhet lexuar në
si më poshtë vion. Masa e tarifës së suksesit në përjashtim të rasteve kur nuk është aplikueshme përcaktohet me marrëveshje me diskreditorin dhe përmbaruesit sipas licitacionit që rregullon shërbimin përmbarimor gjyqësor. Po, kemi problem për këtë gjë. Dakor. Atëre neni 6 ishte ky. Po. Pro kundërpsenim miratohet. Neni 7 pro kundërpsenim miratohet, neni 8 pro kundërpsenim miratohet, neni 9 pro kundërpsenim miratohet, amendamenti i deputetit Saka pro kundërpsenim miratohet, neni 10 pro kundërpsenim miratohet, amendamenti i zonjës Saka përsëri këtu pro kundërpsenim miratohet, neni 11 miratohet, neni 12 miratohet. Hapi votimi elektronik tërsi, hapet votimi. Hapet votimi, vazhdojmë votimin. Mbyllet votimi. Me 88 vota pro, miratohet në tërsi. Tani vazhdojmë tek projekt ligji tjetër i bartur gjithashtu dhe që është edhe më i rëndësishmi për sot, për projekt ligjin për organet e qeverisjes të sistemit të drejtësisë në Republikën e Shqipërisë. Atëre, edhe për këtë projekt ligj kërkojnë 84 vota pro, për miratim në parim. Po, zoti Paloka, ju lutem. Zoti Birykbashi, ju lutem. Zoti kryetar, kryetari i grupit parlamentar ka paraqitur një kërkesë sot, që kjo, për shkak se amendamentet janë paraqitur kundërshtim me rregulloren e kuvendit, seanca rregullore parashikon 24 orë përpara seancës, seanca ka qenë me datë 6 tetor kur është bërë debati, e përjedhoi paraqitje 104 amendamenteve sot në pamundësitë plot për deputetët që ti shqyrtojnë ato, është në shkelje të rregullore se përjedhoi përbënde shkelje të kushtetutës. Sigurisht që mbi bazën, ajo që ne kërkojmë është që të shqyrtohemi mbi bazën rregullore. Neni 75.5 e jep këtë mundësi. Pa u shprehur komisioni i reformës drejtësi do të ishte një çudi e madhe, sepse do tregonte gjithashtu edhe se sa pak vlerësim ka ky parlament, që me vetëm me amendamentet, me 104 amendamentet një deputeti të hedh poshtë çdo lloj pune që bën një komision reforme ndrejtësia për çdo lloj komisioni tjetër. Kështu që ne kërkojmë që të që këto amendamente shqyrtohen sipas rregullores, sepse do të ishte e paprecedent një ligj kaq i rëndësishëm të kaloj me ndryshime të rrufeshme të momentit të fundit. Po, lidhur me kërkesën tuaj, tek neni 75 shqyrtimin e nënpërnen, është e qartë pika 5 se kur çmohet nga kryetari i kuvendit ose kryetari i grupit parlamentar ose nga 10 deputet, amendamentet paraqiten për mendim në komision përgjegjës duke pezulluar në rast të është nevojshme dhe zhvillimin e seancës së plenare. Duhet të pyesim zotin Xhafën nëse kjo gjë është e nevojshme, që sa ish kryetari i këtij komisioni dhe ky ligj duhet të ishte miratuar para të paktën një muaj. Po. Faleminderit zoti kryetar. Së pari jam i keqardhur nga fakti që opozita nuk votoi dy ligjet e mbarshme, për cilat kishte votuar në komisionin e ligjeve, ishim dakordsuar, ka paraqitur në komision edhe propozime, janë marrë në konsiderat dhe erdhi sot këtu dhe nuk i votoi ato dy projekt ligje të rëndësishme të paketës financiare, por kjo është në çmimin dhe në sjelljen politike të opozitës. Për sa i përket projekt ligjit, besoj se është në kujtesën e fiksuar në proces verbalet e kësaj seance, fakti që ju në seancën e mëparshme keni kërkuar shtytjen e shqyrtimit të këtij projekt ligji, mbasi ai ishte shqyrtuar në parim me gjithë projekt ligjet e tjera, me qëllimin e vetëm për t'i dhënë mundësi opozitës për t'u përfshirë në një proces reflektimi mbi bazën e kërkesës së paraqitur prej saj dhe me rekomandim të partnerëve ndërkombëtar. Gjatë gjithë këtyre javëve, zotit Bylykbashi personalisht, nga ne, nga relatoria dhe nga partnerët ndërkombëtari, ishte kërkuar për të bërë pjesë e kësaj negociate. Zotit Bylykbashi nuk ka marrë pjesë dhe ka refuzuar të marrë pjesë për ta negociuar amendamentet e nevojshme mbi bazën e kërkesës së bërë prej tyre dhe të dakorsuar së bashku me partnerët ndërkombëtar. Prisë vërtetës, ka qenë një kërkesë permanente dhe partnerëve ndërkombëtar, nuk bëj gabim po them dhe insistimi tyre për të bërë këtë reflektim,
ne kemi bërë dhe sot amendamentet që janë paraqitur nga deputetja janë amendamente të punuara me ekspertët e Uralisit dhe Top Datit në tavolin të përbashkët, në cilën ka munguar me vedijet plot zoti Bilukbash dhe ka një korespondencë të plot komunikimi midis zonjës Sysi dhe zotit Bilukbashi, midis zotit Bilukbashi dhe partnerve ndërkombëtar. Pavarësisht se cili ka qenë këndvështrimi ynë për këto ndryshime, pavarësisht për të qenë korrekt fare se ne nuk kemi qenë plotësisht dakord me këtë propozim të opozitës, në funksion të nevojës për të pasur konsensus, në funksion të nevojës për të pasur certifikim dhe nga partnerët ndërkombëtar, ne kemi arritur në këto amendamente që nuk janë 104 amendamente, për të qenë korrekt, për shkak sepse janë amendamente që replikohen gjatë neni, pra nuk janë replikohen si të këshilli lartë gjyqësor dhe të këshilli lartë i prokurorisë. Pra janë të njëjtat amendamente, po për instituciones të ndryshme bëhen copy-paste për arsye sepse është e njëjta logjik veprimi. Nëse zoti Bilukbashi do dëshironte që të mblidhej komisioni, pa dyshim do të duhej ta kishte kërkuar të në konferencën e kryetarëve, kryetari i grupit parlamentar. Sot ka qenë konferenca kryetarëve, është ka qenë i qartë rendi i ditës dhe amendamente të paraqitura 24 orë përpara dhe kishte gjithë mundësinë kryetari i grupit parlamentar të kërkonte mbledhjen e komisionit posaçëm parlamentar. Paraqitja e amendamenteve sipas neni 75.4 është atribut i një deputeti apo i Këshillit Ministrave. Në këtë rast deputeti ka ushtruar nismën ligjvënëse. Ishte e drejta e kryetarit të grupit apo 10 deputetëve të kërkonin gjatë zhvillimit të seancës plenare mbledhjen e komisionit për katës për të shqyrtuar amendamentet të drejt që ata nuk e kanë ushtruar. Kjo do të ishte konstruktive, kurse kjo që po kërkojnë është tërësisht destruktive. Nga ana tjetër, duhet t'i bëj me dije kolegve të grupit parlamentar që rregulloria nuk flet për shtytje të votimit, nuk flet për shtytje të seancës, pika 5 ta lexojnë mirë, por flet për pezullim kur shihet e nevojshme gjatë shqyrtimit të seancës plenare për t'i dhënë mundësi komisionit përgjegjës. Kjo fazë ka kaluar dhe sot amendamentet janë të gatshme për t'u shqyrtuar së bashku me projekt ligjin që është paraqitur për votim, amendamente të hartuara së bashku me Uralisin dhe Opdatin dhe të certifikuara nga Komisioni Europian në Bruxelles. Po, zoti Bilukbash, ju lutem. Zoti kryetar, mentë është i detyruar të dëgjoj Marina në arsyetim, për shkak se të flasësh që ti heqesh të drejtën këtij parlamenti të zbatoj rregulloren mbi bazë një kërkese që është paraqitur sot gjatë seancës, ashtu siç e tha zoti Xhafa. Gjatë seancës është paraqitur kërkesa për të zbatuar rregulloren. Dhe pika 5 e nenit 75 e flet shumë qartë që kjo e drejtë ekziston. Të thotë që 104 amendamentet e paraqitura nuk mund të shqyrtohen më, sepse tashmë është mbyllur procesi, bie në kundërshtim me atë që tha vetë pak më përpara. Pra, problemi logjik duhet ta zgjidh vetë. Në lidhje me ato që tha se zonja Hysi cakton negociatorët për një ligj kaq të rëndësishëm, besoj që duhet të rishikojmë edhe një herë gjithë konceptet që kemi lidhje me negociatat. Po me sa duket nuk e kanë pikën e ides në lidhje me këtë. Po ju sqaroj këtu zoti kryetar se nuk ka ekzistuar asnjë draft i cili është vënë në dispozicion opozitës në lidhje me këtë në forumet e përcaktuara apo në negociata të përcaktuara sipas rregullave. Ajo që është më rëndësishme, zoti kryetar, është që është e pamendueshme që ajo që është negociuar me datë 21 korrik deri në orët e vona të natës, e cila prodhoi kushtetutën ose amendamentet që miratuan në orët e para datës 22 korrik, nuk mund të negociohet nëpërmjet një ligji. Është gjithashtu një marrë. Kush e thot këtë duhet ose të pranoj që është diçka që s'ka mend ose diçka që është pastaj keq dashje e qëllimshme.
Vjojnë diskutimet në parlament, në fakt ka pasur një diskutim mes Xhafajt dhe Bylykbashit sa i përket e ligjit për organet e qeverisë së sistemit gjyqësor, ndërkohë që kujtoj që është konfirmuar si kryetar i KQZ-së zoti Denar Biba dhe të tjera projekt ligje janë miratuar. Këtu kemi përfunduar të ndëruar miq edicionin qendror këtu në Radio Televizionin Ora News, bashkë miru pafshim.